Enrico, asnjë nuk kemi skuadër, asnjë nuk kemi skuadër që ka skuadra ka kundërshtar të lehtë për ne. Të jemi me këmbët në tokë. Do të jemi ajo që jemi, ajo skuadër e 2016-s para, që ne e dinim forcën tonë se sa vlenim. I morëm ndeshjet 1-1, kundërshtarët 1-1. Gabuam atëherë kur na pëlqeu mendja. Na erdhi na mundi Portugalia këtu, na erdhi na mundi Serbia këtu. Në momentin që ne menduam që ne ishim drejt europianit. Fati jonë desh që barazuam në Danimarkë dhe fituam në Armeninë në deshën e fundit dhe ne arritëm të shkonim në Europian. Edhe tani, nuk ka skuadrë të lehtë për Shqipërinë. As për Kosovën nuk ka skuadrë të lehtë. Nuk ka skuadrë të lehtë sepse e shikon çfarë bën Moldavia. Barazon me Çekin, mund Polonin, ndërkohë që në me Moldavin ndoshta kemi bilancin më pozitiv me gjithë kombëtarët europian. Nuk ka skuadrë të lehtë. Do të kthehem edhe një herë tjetër. Për herë të parë, mbas shumë vite, shoh kë ekipin kombëtar, mbaj mend Otto Barić, kur ishte trajneri i ekipit kombëtar Tonit. I dashur Enrico, ju e dini që unë kam ndjekur kombëtaren nga stepat e Kaukazit deri në Andaluzinë e Largët. E kam parë me shumë trajnerë në ekipin tonë kombëtar. Otto Barić për mua ka qenë një profesor i madh, domethënë, dhe kombëtari Otto Barić i bën të spektaklet. I dyti është Silvinho. Nuk kemi sulmuar në një mënyrë vertikale. Ne gjithmonë sulmonim në mënyrë horizontale. Apo me ato të famshme kontrapjeta të Gjanit dhe Bjazit. Këtë tani kontare janë sulmon në mënyrë vertikale. Shikoni golin e Jasir Asani, golin e Bajramit. Shikoni pasimin e Asanit. Shikoni mënyrë se si organizohet sulmi. Tipik brazilian. Tipik një model brazilian e të luajtorit futbollit. Do në zgjuarësi, mëshuri. I afrohesh portës me shumë lehtësi. Pa çka kundërshtarit, pa çka kundërshtarit, kushdo qoftë. Okej, okay, Muhamet, po, mund ta përfundosh pasi doja të merr në fakt një mendim, po. Shof Enrico që fatkeqësisht dy senatorët tanë, siç është tre senatorët tanë, Berisha, Hysa dhe Cikalleshi, nuk janë në nivelin atyre që kanë, akoma nuk janë në nivelin atyre që Silvinho u ka besuar një panel tani me ekipin tonë kombëtar. Ka ndryshuar ekipi kombëtar, ka ndryshuar në mentalitet, në lojë, në gjithçka ka ndryshuar. Entuziazmi ka rikthyer entuziazmin. Më besohen në rigo. Doja ta filloj emisionin, doja të shkelje protokolli me ju dhe doja nxirja të visha me flamurin kuqezi dhe në qafë. Në pamundësi për t'i dhënë pak moral kombëtarës në shkallët e stadiumit në Torshau, doja ta bëja këtu. Ka ndryshuar entuziazmi. Jemi duket që është një mund të jetë një realitet i prekshëm Gjermania 2024.